Nuk e dim sa fiksime ka Kiara Tito, por po ju tregojmë fiksimin më të madh të saj. Ja, cili është? Kiara Tito është një ndër emrat më të lakuar të momentit. Moderatorja përveç së gjithë shurmës prej disa muajsh tashmë që u shkaktua gjatë dhe pas Big Brother. Lidhjen e saj me Luis Eilin, si dhe shtatzanin që mbetet kryefjala e momentit sa i përket lajmeve lidhur me çiftin, ndiqet gjithashtu edhe për atë që bën në rrjetet e saj sociale, blogerimi. Gjithnjë moderatorja e ka shprehur dashurinë e saj të madhe për veshjet dhe modën, dhe sikur se e kemi parë në rrjetet e saj sociale, ajo ndjek çdo trend të fundit të modës. Mirë po, ndër gjithë elementet që lidhen me modën, Kiara ka vetëm një fiksim mbi gjithë të tjerët, dhe ato janë këpucët. Këtë e ka treguar vetë moderatorja përmes një instastory, teksa kishte bërë blerjen e radhës për këpucë, ajo shkruan: "A keni dhe ju një fiksim për këpucët, si unë?" Në fakt, Kiara ka të drejtë, pasi këpucët shpesh herë konsiderohen si elementi më i rëndësishëm i veshjes dhe si ka thënë edhe një prej ikonave të bukurisë dhe feminilitetit, Marilyn Monroe: "Jepi një vajze këpucët e duhura dhe ajo do të pushtoj botën." E po, urojmë që Kiara t'i ketë gjetur këpucët e duhura.